Nderuar zonja kryetare, nderuar ambasador, të nderuar koleg, do përpiqem të jem shumë shkurt. Në vijim dhe komentit që bëri Zoti Dervishi, unë doja rradh parë të thoja që ne si institucionet pavarura jemi përpjekur vazhdimisht në funksion të detyrimeve ligjore dhe zbatimit ligjit të realizojmë detyrat që ne kemi në rezolutën e kuvendit dhe komunikimi ka qenë bazuar kryesisht me kuvendin në këto detyra të cilat janë realizuar. Kemi pasur një komunikim shumë mirë me të gjithë komisionet, para banka si institucion i financave dhe ekonomisë, raportimin kryesor e ka në Komision Ekonomisë dhe Financave, por ne kemi pasur komunikim dhe me Komisionin e Ligjeve dhe me Komisionin e Integrimit dhe ky komunikim dhe shkëmbim ka qenë fryt dhënës dhe unë i falenderoj kolegët për këtë. Një pjesë e rëndësishme ka qenë dhe integrimi me sfidat që ka integrimi europian, ku banka ka artikujt e veçantë dhe në cilët është e përfshirë dhe ka qenë në përputhje dhe ka dhe shumë punë akoma për të bërë në këtë funksion dhe koordinimi dhe komunikimi ka qenë shumë i mirë. Nuk dua të zgjatem, dua të them dhe të ripërsëris këtë koment që Zoti Dervishi ngriti. Për ne është nder ku raportojmë parlament edhe kënaqësi, sigurisht dhe kolegët janë gjithmonë bashkëpunues dhe mirëkuptues, po shpesh herë në procesin e pyetjeve shohim përsëritje ose një nivel të caktuar komenti i cili na kërkon dhe kohë për të përgatitur. Pra, ndoshta një koordinim ose komunikim më i mirë për të para përgatitur për pyetjet, pasi ne jemi të gatshëm për gjithë informacionin të cilin ne kemi, ta raportojmë kuvend dhe për të mirë të parlamentit dhe të publikut, procesi komunikimit dhe i pyetje përgjigjeve do të ishte mirë që të ishte ndoshta në advance në kuptimin e informacionit. Me gjitha të në përgjësi dhe konkluzion pa u zgjatur, unë e falenderoj parlamentin për gjithë komunikimin dhe mbështetjen që jep jo vetëm institucionit tim, por nga sa kuptova nga kolegët për gjithë institucionet, dhe do të jemi të hapur dhe transparent për të raportuar në drejtim llogaridhënies kundrejt parlamentit dhe publikut gjithmonë. Ju uroj sukses e kryetaren, detyrën tuaj të re dhe shpresoj që të kemi bashkëpunim sa më të mirë. Faleminderit.